Sot është e hën, java e katërt e kreshmëve, cikli B liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. O Zot, ti je këtu dhe gjithmonë më pret. Mos qofsha kur aq tepër e preokupuar në punë, sa të mos mund të gjeja kohë dhe të jem me ty. Zot, bëj që kur mos ta marrë dhuratën e lirisë si diçka të mirëqen. Ti ma ke dhënë bekimin e madh të lirisë së shpirtit. Mbushë shpirtin tim me paqen tënde dhe gëzimin tënd. Duke ditur që hyj më do pa kushte, mund t'i lejoj vetës të jem e sinqert se kush jam për një mend. Si është duke më kaluar dita? Si po e ndjej vetën tani? Qetësohem që ta dëgjoj fjallën e Zotit me mend e zemër. Vëre atë fjallë angjarje që më lëm bresa. Nga libri i Isais profet, kapitulli 65, rreshtat 17-21. Sepse ja, un po krijoj qiell të ri e tokë të re. Të kaluarat s'do të kujtohen, më ndërmend nuk do të bijen. Por do të gëzohet e do të galdohet për gjithmonë në ato që unë po krijoj. Jerusalemin do të bëj gëzim. Popullin e ti do të bëj hare. Do të galdoj mbi Jerusalem. Do të kënaqem me popullin tim. Në të më nuk do të dëgjohet zë vajtimi, as zë dënesjeje. Aty më zdo të ketë fosh një qëron pak dit, as plak që të mos ja ari moshës o vet, sepse djalosh do të mbahet kusht të vdes 100 vjeç, e aj që si mbush 100 vjet, do të mbahet për një ri të mallkuar. Do të ndërtojnë shtëpi, e do të banojnë në to, do të mbëltojnë vreshta, e do t'i hanë frytet e tyre.
si janë të hënat për ty. Asgjohesh me një listë të gjërave që duhet të bëhen, ose apret me padurim fillimin e ri që ofron e hëna. Merë një moment për të reflektuar mbi këtë dhe ftoje Zotin në mendimet e tua. Sot i afrohemi fundit të librit të Isaisë. Një libër që me breza të tërë i ka mbajtur vigjilent njerëzit e Zotit. Isaia ofron një testament shpresë. Shpresot e Zoti. Edhe pse koha nuk është e njëjtë, mbase efektet e pandemisë kanë krijuar të njëjtën nevojë tek unë. Vargjet premtojnë një kthim të plotë të rrethanave. Knaqësi duke zëvendësuar shqetësimin. Ai flet kjo jetës ime tani. Kur ta dëgjoj përsëri shkrimin e shenjtë, çka marr nga premtimi i Zotit? Çka duhet të ripërtrihet tek unë? Nga libri i Isaias profet, kapitulli 65, rreshtat 17-21. Sepse ja, unë po krijoj qiell të ri e tokë të re. Të kaluarat s'do të kujtohen, më ndërmend nuk do të bijen. Por do të gëzohet e do të galdohet për gjithmonë në ato që unë po krijoj. Jerusalemin do ta bëj gëzim. Popullin e tij do ta bëj hare. Do të galdoj mbi Jerusalem. Do të kënaqem me popullin tim. Në të më nuk do të dëgjohet zë vajtimi, as zë dënesjeje. Aty më s'do të ketë fosh një qëron pak dit, as plak që të mos ja arri moshës o vetë, sepse djalosh do të mbahet kusht të vdes 100 vjeq, e aj që si mbush 100 vjet, do të mbahet për një ri të mallkuar. Do të ndërtojnë shtëpi, e do të banojnë në to, do të mbëltojnë vreshta, e do t'i hanë frytet e tyre. Gëzo e galdo për gjithmonë. Si mund të dëgjoj këtë urdhër? Në këtë kohë lutjeje, ndaje përgjigjen tënde me Zotin.
Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e shkrimit shenjt. O Zot, më fal për ato momente kur të kam trajtuar ty si një djalosh që kryen porosi. Të drejtohem ty kur jam në ndonjë krizë, duke të kërkuar të ma bësh ndonjë favor. Kur përfundon kriza, lehti kthehem jetës më parshme, si kur ti të mos kishe ekzistuar fare. Dua të gjej kohë për ty, dua të jetoj në pranin tënde. Ati ynë që je në qjell, u shëndrov të emri yt, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit, e birit, e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.